është e pa imagjinueshme, por është e vërtet që deri përpara disa vitesh listat e punësimeve për infermierët i bënin partitë politike. Sot jemi në një situatë katërcifrisht ndryshe. Siç kemi bërë me policët, me mësuesit, duke heqë dorë përfundimisht kandidyrat politike për punësimin e tyre, duhet të bëjmë me të gjithë administratën në territor. Kjo është domosdoshmëri dhe është e panegocueshme. Meritokracia në administratë është një ndër porositë më të shpeshta që kreu i qeverisë ka bërë ndaj tetive në daljet publike, por rasti i mbledhjes së partisë në Shkodër tregoi krejt të kundërtën. Në mbledhjen e parë të qarkut që pas zgjedhjeve, socialistët nisën debatet se kush do të emëronte kë, ndërsa si problem kryesor ngritën numrin e emërimeve të bëra në administratë nga Lati. Për politologun Ermal Hasimia, kjo formë funksionimi është jashtë çdo koncepti demokratik për partitë, ndërsa si akoma më skandaloze është heshtjen e majorancës pas rastit të Shkodrës. Emërimi në administratën publike nuk ka lidhje me kontributin në parti. Partia supozohet që është grup vullnetar njerëzish me ide të njëjta që synojnë përmes atyre ideve ndryshojnë vendin. Ajo që është akoma më skandaloze që këto gjëra bëhen publike dhe nuk ka absolutisht asnjë lloj reagimi nga ana e vetë protagonistëve. Si problem edhe më të madh, Hasimia sheh dëshirën e të rinjve për të angazhuar në administratën publike e mungesa e vullnetit për të nisur iniciativa personale. Problema akoma më i madh se sa ky fakti që ëndra kryesore e shqiptarëve gjen punë shtet, sepse realisht nuk po kërkojnë punë, një pjesë e mirë e tyre, kërkojnë thjesht rrog. E përkthyer ndryshe kërkojnë të jetojnë kurrizin e pjesës tjetër të shoqërisë që punon. Në këtë rast, qeverinë Hasimia e sheh si shfryzues të mendësisë masive. Në një vend normal perëndimor sot, të shkosh në fushatë, ti premtosh njerëzve vende pune, ti nuk merr asnjë votë. Sepse asnjëri nuk pret prej teje që ti gjesh vend pune. Njerëzit presin prej teje që me idetë që keti të ndryshosh gjithë vendin, po jo ti gjesh vend pune dikujt. Politologu Hasimia ka pak shpresë në ndryshimin e këtij fenomeni, ndërsa fton të rinjtë të ndërmarrin angazhime dhe biznese personale si një mundësi më e mirë për ta, por dhe për vendin.